Gjeti kjo ditë lindje, se vetëm për para dë ditë, është? Okej, okay, me... jam 23 uh, uh, kile më pak mm -hmm. nga para 4 muash, falë një uh, ndërhyri e që unë bërë uh, jashtë, Më si ndihesh? Ndihem më mirë, fletë gjumë më ratë, i lidhë këputësët vetë, i lidhë përparësën e lidhë vetë. <laughs> ishte vështërisuar pak se si Jo, Ishte vështërisuar tamam dhe kisha, kisha gëgja problemet. Ashi mund të eci edhe deri ke parkingu, nuk ka problem. Kërse përpara 5-6 muesh, 3 metra, 4 metra, nuk e, isha rëndu shumë. E vështirë për të bërë ndryshimin e regjimit që ke patur më përpara edhe në regjimu shumarë? Uh, nuk uh, kam problem, kam neps të ha, po së me lënë në stomaku, është uh, bo së stomaku sa uh, i kuti okay. shkrepse. Thonjë ndo njëherë që shefa të guzhinës edhe njerëzit që punojnë në guzhinë arin të uh, ngopen në një lojë mënyre edhe vetëm në përmjetë aromave, erave të gatimit, a ka funksionuar kjo, jesi, apo keni që gjithmonë? Nga, nga më gjesi, uh, unë hakeqë shumë tha dhe i mi mikesha ime nga Turqia, të kemi parta tha dhe nuk e, e unë bokile. Unë tash nuk ha, duhet të hasht tha në gjesë, të kesh një qka që të përnoj stomako a vash a vash. Po unë pizkoj, gjatë gjithë ditës, kap të vogla, po si stash, nga, nga... një stomak si qorap grash, i kishtë, <laughs> se, se dikur futja i kalon dhe edhe këte po. <laughs> u u uh, ridimensionu në një mm -hmm stomak të vogërë dhe më jepë ndjesin e ngopjes shumë shpejt.